Burgimi i përjetshëm është njëri prej dënimeve që parasheh kodi penal, është dënim kapital, dhe si i tillë shqiptohet për veprat penale të rënda, të kryera në mënyrë veçanërisht rënduese. Për shembull, njëra prej rasteve është kur kemi të bëjmë me vrasje të rëndë sipas njëjit 173 të kodit penal. Kusht esencial për të shqiptuar një dënim i tillë është që kryerësi i veprës penale, me rastin e kryerjes, në kohën e kryerjes së veprës penale, të ketë së paku 21 vjet, 21 tutje. Është pra dënimi më i ashpër. Sa i përket praktikës shqiptimit të këtij dënimi, kemi pas disa raste, mirë po që i njëjti më pastaj ka arrit me u sfidu prej instancave të tjera gjyqësore. Së fundmi, një të tillë të konfirmuar prej gjykatës së apelit e kemi ndaj njërit prej pjesëmarrësve në veprën e rëndë dhe makabre të vrasjes së të ndjerës Marigona Osmani. Aktualisht me sa është i njohur njoftuar opinioni, për të dytën herë radhazi ka kalu sfidën ose filtrin e gjykatës së apelit, mbetet për të parë nëse eventualisht palët e kanë sfidu këtë në gjykatën supreme përmes mjeteve të jashtëzakonshme juridike. Sa i përket çështjes së shqiptimit të dënimit, kemi pas disa raste, mirë po që me kalimin e kohës përmes mjeteve të tjera juridike, qoftë ankesës, qoftë mjeteve të tjera të jashtëzakonshme në gjykatë supreme, akoma nuk kemi një vendim i cili i ka rezistuar gjitha instancave në mënyrë që kryerësit të shkojnë në vujtje të dënimit me burgim të përjetshëm. Mbetet për të parë nëse eventualisht rasti që referova më përpara do të jetë rasti i parë kur do të mund t'i kaloj ose do të mund t'i regjistoj gjitha filtrave të sistemit tonë të gjykatave. Njëra prej mënyrave për të bërë kërkesë për lirim me kusht është vetëm pasi që të njëjtit ta kenë kaluar vujtjen e dënimit më tepër se 30 vite. Pas kalimit të kësaj periudhe, ata mund të paraqesin kërkesë për lirim me kusht, edhe pastaj natyrisht është komisioni, është paneli për lirim me kusht që do ta vlerësojë nëse është arrit mjaftueshëm shkalla e risocializimit, riedukimit në qëllim të përgatitjes së personit që në të ardhmen të mos kryej vepra penale, për çka natyrisht është njëra prej qëllimeve kryesore të dënimit.